shkruan Lorenz Vangeli, nuk ka shumë për të zgjedhur, nuk ekziston mundësia edhe-edhe, por vetëm zgjedhja ose-ose, ose me Shqiprinë ose me dikun, nuk mund të ketë edhe me Shqiprinë edhe dikun njëherësh. Sot vetë senatori Marti, dikur në përpjekje për të hedhur dritë mbi krime të supozuara lufte, ndoshta fshehet një mister edhe më të madh paqeje. Në pushtetin e Karmës ai ka denoncuar rrezikun për jetën e tij që i vinte nga struktura okulte serbe. Një detaj që pak kush e ka kujtuar këto ditë, por me që dyshimet janë gjithmonë në favor të të dyshuarit, këto ditë janë rikujtuar dyshime serioze se sërish struktura okulte serbe nuk e ka marr falas dikur raportin e tij famkeq. Sipas stilit të hershëm me gurë të hedhur e dorë të fshehur për t'i dhënë sërish fatit, dëshminë se fati i shërbëtorëve është të shërbejnë më shumë se një herë. Edhe kësaj herë diku që trazoi dynjan u bë kryefjal në debatet e Tiranës, siç e do tradita më e keqe e debatit lokal, ku ka gjithmonë së paku dy palë të gatshme të hyjnë në sherr për gjithçka. Me kusht që çfarë thot njëra palë, tjetra ta kundërshtoi me ngulm. Nëse të majtët pretendojnë se është duke u gdhir dhe se stinët ndryshojnë, pala tjetër nuk heziton të pohojë se është duke u ngrysur nata dhe se stinët mbeten gjithmonë një lloj. Edhe anasjellta, siç bënin dje socialistët që zgjidhnin të shihnin zi aty ku të djathtët betoheshin, se ndrin dhe merrnin për të ndritur gjithçfarë kundërshtarët e tyre e shihnin sterr. Më kollaj mbushet një thes me pleshta se bëhen dy shqiptar bashk, thoshte dikur Fishta. Si doktori kombit ati poet këtë diagnoz i vinte vendit, sëmundja që e bën edhe më të vogël Shqiprinë është ndarja barbare mes shqiptarësh. Java Europiane e Shqipërisë në Strasburg ishte edhe njëherë si përherë një arsye për betejën virtuale, për luftën që nuk gjen paqe, kush e ngriti në qell për oratori Ramën. Pasi tjetri e groposte për arrogancë dhe kush e quante aktor në një shfaqje private, dëgjonte tjetrin që e konsideronte regjisor të atdheut, kush e dekoronte si patriot dallonte tjetrin që e kryqëzonte si tradhtar. Ca mblidhnin gur për piedestal, ca e qëllonin po me ata gur. Këto qëndrime të largëta si skaje drejtëzash pak shenjonin se shpesh përgjigjet më të ndërlikuara vinë me zgjidhje të thjeshta. Dhe çfarë ndodhi në Strasburg ishte edhe njëherë rasti për ta pranuar pa vërtetim këtë aksion. Rama nuk ishte natë foltore si Edi nga Tirana. Ishte kryeministri që i dha zë qëndrimit zyrtar të Shqipërisë, përcaktuar nga vullneti i kuvendit dhe për më shumë edhe i detyruar nga kushtetuta. Kryeministri dhe jo Edi legjitimohej të ishte aty si drejtues i qeverisë së një vendi, që 11 vjet më parë ishte i dyshuar si skenë krimi. Shqipëria pretendoi se kishte mirëpritur një spirale të tmerrshme krimesh, trafik organesh me robër lufte. Rama dhe Joedi ishte i kushtëzuar të ishte në atë foltore, se ato dyshime çuan në zinxhir gjithë zinxhirin komandues të UÇK-s, me teknologjinë e dhunshme të propagandës që shndëronte heronjt në bandit dhe luftëtarët e lirisë në vrasës ordiner. Gjykimi për atë tërmet fjalësh proteste në Strasburg e që tsunamin e marrëzisë përplasin në Tiranë duhet të niset pikërisht nga ky këndvështrim. Duke pranuar thelbin e pa diskutueshëm e duke diskutuar për formën e zgjedhur për diskutim, është e vërtetë se shpesh atë që nuk e bën ulërima e kryen përshpërima. Se aty ku mund të dështoj grushti mund të ketë sukses gishti. Dikush tjetër mund të kishte gjetur tjetër formë të prezantimit të Shqipërisë në Strasburg, por me që rasti e solli që aty ishte Edi Rama dhe me që stili është vetë njeriu, njeriu që foli kishte zgjedhur stilin e tij polemizues dhe jo lutës, proteston me të vërteta sy ndër sy dhe jo sy për dhe të pafajshmit të ndrojtur, dhëmbin për dhëmb si hebrejt e jo nofullun për dhe si baktit. Në një Shqipëri normale do të ishte e udhës që opozita në Tiranë dhe Albini në qeverisje në Prishtinë të ishin në DNA edhe të formës edhe të thelbit të qëndrimit shqiptar në Strasburg. Kjo do të ishte një arsye më shumë që Karma serbe që ndjek senatorin Marti të mos linte dilema në Tiranë se kush përqafon dikun, ndahet me protestën shqiptare. Ndarja banale që u prodhua kujton batutën monumentale të doktor Berishës 21 vjet më parë për zgjedhjen e tij mes nanos e metës dhe stilin e tij të pandryshueshëm. Atëherë tha se zgjithë të bënte pakt edhe me djallin kundër Ilirmetës, kësaj herë yshti ndjekësit e tij të bëhen edhe me djallin kundër Edi Ramës, dhe shumë i ran shkurt zgjodhën dikun, por në llogaritë të fundit diku do të mbetet në dorë si ndëshkim nga Shqipëria për zgjedhje të gabuara. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.